Detyrimi ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë, OSHE, e cila filloi të përmirësohet pas vitit 2014, me rritje në arkëtimeve nga konsumatorët familjar. Sipas të dhënave zyrtare të entit regulator të energjisë, borxhi ndaj OSHE në vitin 2017 arriti vlerën më të lartë historike, në 72.8 miliard lekë, me një rritje 3% nga viti i kaluar. Kjo shumë është më e lartë se edhe borxhet e vitit 2014, kur detyrimet arritën në 71.4 miliard lekë. Teksa borxhi konsumatorëve familjar ka ardhur në ulje për të tretin vit rradhazi, pas një rritje e galopante që pësuan këto detyrime gjatë periudhës 2009-2013, kategoritë e tjera të konsumatorëve, ku përfshihen bizneset private dhe shtetërore, kanë rritur më tej ekspozimin ndaj OSHE-s. Ndikimin më të madh në rritjen e borxheve ndaj OSHE-s e dhanë institucionet dhe ndërmarrjet shtetërore, të cilat rritën detyrime ndaj OSHE-s me rreth 32% me një vlerë 10.6 miliard lekësh ose 79 milion euro. Në të kundërt, konsumatorët familjar kanë ulur më tej detyrimet ndaj operatorit të shpërndarjes me rreth 6 milion euro vitin e kaluar. Detyrimet totale ranë në 10.7 miliard lekë nga 51.1 miliard lekë që ishin në vitin 2016, kurse borxhi bizneseve ndaj OSHE-s u rrit me rreth 3 milion euro, duke çuar vlerën totale të detyrimit në 11.4 miliard lekë, nga rreth 1 miliard lekë që ishin detyrimet deri në fund të vitit 2016.